Në çdo dalje të tij Edi Rama pretendon që nuk ka para mjaftueshëm në buxhetin e shtetit për t'u ardhur në ndihmë qytetarëve shqiptar, pavarësisht se gjithë secili prej tyre po kalon në kushte shumë të vështira të pandemisë. Askush nuk e beson këtë mashtrim të Edi Ramës. Para ka në buxhetin e shtetit, po ato shkojnë për llogaritë të 5 oligarkëve. Para ka në buxhetin e shtetit, por ato vidhen dhe shkojnë në parajsa fiskale. Vetëm para pak ditësh, qeveria ka kaluar 2 milion euro për llogaritë të dy inceneratorëve, inceneratorit të Fierit dhe inceneratorit të Tiranës, duke e quar kështu totalin e fondeve për llogaritë të këtyre dy inceneratorëve në 75 milion euro. Ku shkojnë këto para? Unë sot jam në Mbrojtar. Jam në vendin ku duhet të grumbullohen e mëtej të përpunohen nga inceneratori të mbetjeve të qarkut, kryesisht të qarkut Fier. Për llogaritet që janë mbi 60.000 ton mbetje në një vit që duhet të grumbullohen këtu e mëtej të përpunohen. Në fakt, ajo që ka këndodhur, është që mbetjet vazhdojnë grumbullohen, pa ato nuk përpunohen pasi inceneratori nuk është funksional. Vazhdojnë të ngrumbullohen duke e shëndërruar pikërisht të vend këtu në një katastrofë ekologjike, në një bombë ekologjike e cila po cënon edhe shëndetin e banorëve përreth. Pra para ka, por parat vidhen dhe shkojnë në incinerator jo funksional. Para ka, po ato vidhen dhe shkojnë në xhepat e 5 oligarkëve të Edi Ramës. Nëse parat do shkonin në interes të publikut, në interes të shqiptarve. Me 2 milion euro mund të ishin siguruar maska për 1 milion qytetarë shqiptarë, për gjithë sezonin e dimrit, maska për pensionistët, për fëmijët, për mësuesit, për të papunët që nuk mund të sigurojnë dot ato.